Jemi rikthyer tashmë në studio, është koha të ndalemi dhe të flasim për një operacion zhvilluar mes policisë shqiptare dhe partnerëve italian, është shtrirë në Itali dhe në Shqipëri në disa qytete të vendit. Do të shkojmë menjëherë në Vlorë tek Elton Nika, ku ka 6 arrestuar dhe një shpallur në kërkim, që në orët e para të mëngjesit të sotëm. Elton, të përshëndes, në mos gabojmë, operacioni nga nisur pak pas orës 3 të mëngjesit të sotëm. Përshëndetje, Juli. Akuzat cilat janë dhe faktet normalisht që quan arrestimin e këtyre personave? Edhe operacioni që ta dhe ju, Juli, ka nisur në orët e para të mëngjesit pas orës 3, është drejtuar nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, ndërkohë që vinte mbas kërkesë së bërë edhe nga pala italiane për persona të përfshirë në trafik ndërkombëtar droge. Pra akuzohen për trafikim dhe kultivim të lëndëve narkotike, por kryesisht për trafikim nga Shqipëria apo më saktë edhe nga Vlora në drejtim të Italisë apo edhe në vendet e tjera. Janë 6 persona të arrestuar në qytetin e Vlorës, 4 prej cilëve janë nga Vlora, ndërsa një është nga Imara dhe një tjetër është nga fshati Gjorë. Më saktë të arrestuar janë Rezar Termazaj, Dionis Moskaj, Albano Juzaj, Ersilt Nelaj, Andi Veshaj, Zeqir Halijaj. Andi Veshaj është në kërkim nga policia pikërisht për të vepra penale, pra për trafik të lëndëve narkotike. Një në aksion i cili shtrirë dhe në disa qytete të tjera të vendit veç Vlorës, por natyrisht edhe në Itali e Gjermani është një operacion ndërkombëtar, ndërkohë që siç thash edhe pak më parë pra Juli, gjithçka është kryer nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, kryesisht në Vlorë, por edhe në qytete të tjera, ndërkohë që kërkesa ka ardhur edhe nga pala italiane për persona të përfshirë pra në trafik të lëndësh narkotike, kryesisht në Itali. E qartë, sa i takon hetimit, ke dijeni Elton, prej sa kohë është mbajshin në vëzhgim, sa kohë ka që zjatë? Paktën nga ato burime që farë më kanë konfirmuar nga policia, kishte prej kohë që mbaheshin në vëzhgim, por gjithsesi çka është drejtuar dhe monitoruar nga vetë drejtoria përgjithshme e policisë së shtetit në Tiranë, ndërsa informacionet në policinë Vlorës kanë qenë të pakta referuar edhe personave që ndoshta mbaheshin në vëzhgim apo persona të cilët tashmë janë arrestuar, ndërsa njëri prej tyre është edhe në kërkim. Ka mbritur urdhin në orët e para të mëngjesit, ka nisur në pas aksioni, personat janë arrestuar dhe do të dërgohen drejt kryeqytetit më pas për të krijuar hetimet, ndoshta fal faktit që ata kërkojnë nga Interpoli, por dhe nga pala italiane pritet ndoshta edhe ekstradimi i tyre drejt shtetit italian. Elton, falenderoj atëherë. Faleminderit. Ishte Eltonika në këtë raportim nga qyteti i Vlorës për këtë operacion të zhvilluar nga policia në orët e para të mëngjesit të sotëm.